Jemi në hapësirën e intervistës, është bashkuar me mua në studio drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, zoti Julian Beqiri, mirë se erdhët. Faleminderit. Zoti Beqiri, është publikuar sot nga ju raporti i Agjencisë Kombëtare për nivelin e ndotjes për vitin 2016 dhe ka rezultuar që qyteti më i ndotur në rang vendi është Tirana, pastaj edhe qytetet tjera. Në çfarë niveli është ndotja po ta krahasojmë me normat e Bashkimit Evropian? Atëherë të bëj një intro, të bëj një hyrje para. Agjencia Kombëtare e Mjedisit, bazuar në ligj, duhet të bëj monitorimin për gjendjen në mjedis. Si çdo vit, edhe këtë vit, agjencia ka bërë publike raportin për gjendjen në mjedis për vitin 2016. Jemi munduar që brenda limiteve të buxhetit të bëjmë sa më shumë monitorim dhe këtë monitorim që ne kryejmë ta bëjmë publik, dhe publiku të ketë akses për këtë informacion, gjendet pranë website-it të Agjencisë Kombëtare të Mjedisit i gjithë raporti, pra lehtësisht i aksesueshëm nga kushdo. Patjetër që Tirana, ti rikthem pyetjes tuaj, Tirana vazhdon të jetë një qytet me probleme, kjo edhe për shkak të densitetit madh popullsisë, për shkak një nga ndotësit më të mëdhenj për dy element kryesor mjedisit si që është cilësia aerit urban dhe niveli zhurmave është transporti. Pra në qytete me një ngarkes të madhe trafiku do të kemi dhe problematika. Ka një përmirësim të lehtë nga viti 2015, por vazhdon të jetë të shfaqet problematik. Dhe krahasuar me normat, e Bashkimit Evropian dhe me normat e organizatës botërore të shëndetësisë. Sepse cilësia aerit dhe atëherë Tirana, përsa i përket nivelit, atëherë duhet të ndaj pak cilësin e aerit, ndryshe nga niveli zhurmave. Cilësia aerit është përveç ditve që mund të ketë të shfaqen me probleme, një edhën tjetër shumë e rëndësishme është dhe numri i ditve për gjatë vitit. Pra, sa ditë janë me nivel më të lartë se limiti i lejuar. Pra, për gjatë vitit, 365 ditë, sa ditë në vit Tirana është ndotur. Se kam në varësi, është më po pak patjetër se në edhe shkaqet klimaterike, në një ditë me shi të nesërmen, cilësia aerit është më e mirë. Pra, ka shumë arsye, Tirana rezulton që është edhe në dyfish ditë më shumë se limiti kërkuar. Pra, në qofë se kemi 30 ditë, 35 ditë të ndotura, Tirana ka më shumë se 70 ditë. Për gjatë vitit që janë ditë të ndotura për te limitit lejuar. Ju thash dhe njerë që ka një përmirësim, është ka një përmirësim edhe përsa i përket nivelit zhurmave. Këto janë dy elementet kryesor përsa i përket riskut shëndetit publik. Cilësia aerit është risk i parë dhe niveli zhurmave është risk i dytë. Tirana dhe për nivelin e zhurmave, sidomos natën, është rreth 27% mbi nivelin e lejuar, kurse për gjatë ditës është niveli 16-17%, pra kemi një qytet që ka këto problematika mjedisore. Dhe cilët ishin shkaktarët kryesor të ndotjes cilësisë së aerit për kryeqytetin? I përmendët disa, po kryesori mbetet trafiku? Trafiku në mënyrë të padiskutuar, sepse Agjencia Kombëtare e Mjedisit për disa ditë me radhë në momente të caktuara ku ndaloi trafiku, pra kishim ardhjen e papës. Në Shqipëri, para 2-3 vjetësh, bëri një monitorim dhe në të njëjtin vend, në momentin që ishte pa trafik, ishte në një nivel i përgjysmuar me limitin e lejuar, pra ishte dy herë më pak se limiti i lejuar cilësia e aerit, pra niveli ndotjes, ndërko sa po u hap trafiku, u pesfishua. Po çfarë duhet bërë për ta eliminuar ndotjen në nivel kaq të lartë, flas nga pikpamja e trafikut? Tani Tirana kjo është, njerëzit makinat i kanë, duhet ju themi të mos i marrin. Përmirësimi i transportit publik është një studim i kryer nga Bashkia e Tiranës, nëse nuk gabohem si studim, ka qenë që në Tiranë njerëzit e marrin lëvizin me makinë për më pak se 1 kilometër. Që do thotë është e panevojshme në rastet kur është. Po absolutisht po, do të thonë në jargon popullor, ne themi që edhe për të bler buk del për me makinë.
Pra kjo kultur, kjo mentalitet, pa tjetër duhet ndryshoj, sepse Tirana ka një tendencë të rritet. Nuk është është një qytet me një tendencë që të zvoglohet. Pra duke e parë në këtë optik, Tirana, sa do që bashkia të mundohet ta përmirësoj situatën, të rrisi si përfaqet e gjelbra, të uli pjesën ose të mirë menaxhoj momentet e ndërtimit, pra sepse edhe ndërtimet në infrastrukturë kanë një problem shumë të madh në kohën që ndërtohet me cilësinë e ajrit, pra një pallat, në kohën që ndërton, vjen ajo makina me balta të gomat, lëshon zhurm kur ndërtohet për cilësinë e ajrit. Pra, jo vetëm cilësia e ajrit, por edhe niveli i zhurmës. Është edhe ky një faktor shumë i rëndësishëm për sa i përket riskut të shëndetit publik. Dhe të gjitha këto duhen përmirësuar. Po për sa i përket përdorimit të makinave të vjetra që janë aktualisht në qarkullim, a duhet ndaluar ndoshta importi, duhet rikthyer kjo politika e vjetër e ndalimit të importit të këtyre makinave vjetra? Në optikën e Agjencisë Kombëtare Mjedisit ne sugjerojmë vetëm makina ekologjike. Por a mundet të arrihet kjo? Kërkon nivel. Kërkon, po të paktën të minimizojmë duke ndaluar këto nëse. Absolutisht po, por ju thash që numër një rekomandimi i parë është patjetër rritja e sipërfaqeve të gjelbra. Nuk ka një mushkëri më e mirë për qytetin, është rritja e sipërfaqeve. Cilësia e karburantit sa ndikon? Patjetër po, por mund t'ju them që edhe kjo kërkon një studim pasi ne i referohemi pak edhe këtyre niveleve, jo niveli benzenit, pra të elementëve. Asnjë nuk shfaqet shqetësus për të në cilësinë e ajrit urban. Shqetësus është niveli i grimcave të plurit, pra PM10, PM2.5. Këto janë dy elementet që janë më shqetësus për sa i përket cilësisë e ajrit aktual. Ka probleme nga duhet më i pastër, duhet mbajtur më pastër, duhet infrastruktura rrugore në mënyrë që të mos ngrihet pluri në momentin që makinat qarkullojnë. Duhet masa më tash pra ndoshta për ata që ndërtojnë për ndërtuesit tek pallatet me mjetet të cilat e mbulojnë pjesën të mos dali pjesa e pluri, domethënë çfarë duhet? Të gjitha çfarë më that janë element shumë të rëndësishëm në përmirësimin e situatës. Do të thotë deri në këtë moment këto nuk janë zbatuar që jemi në këtë nivel? Por mendoj që qytete se ndonjëherë edhe pak merr fokus vetëm Tirana. Po, jam këtu për të thënë, ose për të dhënë informacion, për sa i përket raportit gjendjes mjedis rang kombëtar. Në rang kombëtar. Dhe të kalojmë të qytetet e tjera. Fokusohemi vetëm të Tirana, thua si për qytetet. Fjerin, Lushnjën dhe Lezhën, edhe këto ishin respektivisht pas Tiranës. Atëherë, Agjencia Kombëtare Mjedisit ka bërë një studim, pasi ne monitorojmë 7 qytete në mënyrë 24 orëshe. Qytete kryesore, por jo gjithë qytetet në Shqipëri. Ai agjencia ka kapacitetet, po. Absolutisht, sepse kërkon dhe fonde, kërkon edhe staf, kërkon burime njerëzore patjetër, por kemi bërë një studim dhe kemi parë që kush janë qytetet potencialisht të ndotura. Dhe këto tre qytete që ju më përmendët, Fieri, Lushnja dhe Lezhë, janë tre qytete që janë në pragun e kalimit të normës së Bashkimit Evropian. Pra, këto tre qytete duhet monitorohen në mënyrë 24 orëshe. Që agjencia të dalë me një studim të mirëfillt dhe të thotë që ky qytet ka këto problematika. Pra, ne kemi bërë një studim në 49 pika monitorimi thuajse në gjithë Shqipërinë, përveç qyteteve që tashmë dihen që duhen monitoruar, janë dhe këto tre qytete që duhet patjetër të vihet një stacion fix për monitorimin e cilësisë ajrit. Dhe çfarë masash sugjeron agjencia për reduktimin e ndotjes së nivelit? Atëherë, ti mendoj që në konceptin parimor, ndarja e re administrative ka qenë një gjë shumë e mirë në aspektin mjedisor. Po. Pse? Kemi pasur bashki që kishin një plan menaxhimi për mbetjet me problematikat e tyre, por kemi pasur qindra komuna që asdonin të adinin që ishin mbetjet. Pra, i merrnin ato mbetje dhe i hidh buzlumi. Dhe kjo problematik ka qenë... Problematik thuaj, shumë e madhe pas. Absolutisht po. Ditën e parë, në djenin time, Ministri Koka sa erdi në detyr, i vuri gjop gjithë kryetarëve të bashkive dhe të komunave. Dhe arsyeja kryesore ishte menaxhimi mbetjeve. S'kishin asnjë plan.
Sot, duke pasur një bashkim më të madhe, mund të kemi një menaxhim uniform gjithë zonës. Pra, marim një shëmbull, mos të rim vetëm te Tirana, në Vlorë, nuk kemi vetëm për qendrën e Vlorës, po edhe për gjithë komunat që kanë pasur rreth qark Vlora. Pra, do kemi një menaxhim në gjithë territorin uniform. Pra, do shkoja e makina, me mënyrën e vetë, me problematikat e veta, por do të kemi një pastrim uniform. Kjo e bën rrit në përgjegjësi në mënyrë absolute kryetar të bashkive, por do na sjellë një situatë tjetër. Një situatë përmirësuar ose të përkeqësuar. Unë nuk mund ta gjej. Jo, nuk mund ta parashikoj, parashikoj këtë gjë, por po them që do të kemi një uniformitet. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Pastaj është për të gjykuar, siç u thash. Pastaj një problematik shumë e madhe në këto bashki është mënyra pastrimit. Vazhdojnë dhe pastrohet me ato fshesat që sa ngrenë plurën. Që edhe kjo mënyrë shumë primitive duhet marrë fund, pasi bashkia duhet bëjë një plan shumë të mirë për sa i përket menaxhimit të mbetjeve dhe pastrimit të qytetit. Unë do të thotë duhen më shumë investime sepse duhen pajisje në mënyrë që bashkitë funksionojnë në këtë mënyrë. Bashkitë sot unë mendoj që çdo bashki ka prioritete. Jam drejtues i një agjencie me buxhet shumë të limituar, por kjo s'do thot të mos kesh kush janë kolonat e tua, kush është prioritet për agjencinë ose për bashkinë. Absolutisht, unë kisha kryetar bashkie, pika e parë, unë do e mbaja pastër qytetin tim. Pra, vendin bashkinë ku unë do menaxhoja. Pastaj do mendoja për gjithçka tjetër. Por pastërtia, një qytet që mund të mbillen disa pemë më shumë, ku të ketë zona të rritet kjo sipërfaqja e gjelbër, është detyra kryesore e një kryetari bashkie. Pastaj gjithë problematikat me infrastrukturën, me rrugët që duam t'i bëjmë shumë të mdhaja, shumë, është në optikën time, po t'isha kryetar bashkie, do ishin të një nivelit dytë. E para do t'ishte një qytet i pastër. Sepse ndikon tërësisht. Cili është qyteti më i pastër? Kush rezulton nga matjet tuaja? Do marr një shembull dhe do ju them që Korça është 9 muaj qyteti më i pastër, 3 muaj një nga qytetet më të ndotura. Pse ndodh kjo? Për shkak 2016-ta kishte një përkeqësim Korça, 3 muajt e dimrit ngroja me druzjarri. Çlirimi i blozës kishte një nivel të lartë të PM10-s dhe është për të ardhur keq sepse gjatë gjithë stinave të tjera, qyteti Korçës ishte në nivel shumë të mirë cilësi ajri. Po është e vështirë se në Korçë është e pamundur të ngrohesh në mënyrë tjetër në dimër, në dimrin e ftohtë të Korçës. Si e kanë zgjidhur vendet tjera më të përparuara? Shiko, ka me pelet, ka jo gjithmonë me druzjarri, ka mënyra alternative që nuk kanë ndikim në kështu. Patjetër që është kosto e shtuar për qytetarët, por megjithatë, akoma ja vazhdimisht periodikisht bën monitorimin e cilësisë së ajrit, të ujit gjithashtu dhe të ndotjes akustike. Ju vazhdimisht bëni publike raportet tuaja dhe e thatë që i keni edhe në faqen tuaj të Agjencisë Kombëtare të Mjedisit. Sa reflektojnë bashkitë ndaj këtyre normave që në këto raste që po flasim janë të tejkaluara? Si përsa i përket ndotjes aerit, por edhe ujit, atëher, por edhe ndotjes akustike. E qartë. Atëherë, përveç raportit gjendjes mjedisë në shkallë kombëtare, Agjencia Kombëtare e Mjedisit ka dhe 12 agjenci rajonale. Dhe të 12 agjenci rajonale bën një copëzim të këti raporti total dhe flasim vetëm për rajonin e tyre. Pra, rajoni i Korçës për gjithë bashkitë që farmer. Dhe drejtori i qarkut Korçës, marrim një shembull, shpërndan këtë raport të copëzuar, që flet vetëm për rajonin e tyre, të gjithë kryetarët e bashkive. Pra të gjithë kanë informacionin dhe kjo është që ja u çojmë ne. Atëherë, informacionin, por dhe detyrimin që të sigurojnë për qytetarët një qytet më të pastër, në mundësit dhe në masat që ata duhet marrin. Këtë e ndan vota. Që ka një detyrim një kryetar bashkie për ta mirë menaxhuar situatën e vet. Po bëhet për një arsye, apo jo, nuk bëhet thjesht për të publikuar, që të jemi të sinqertë në këtë pjesë. Absolutisht po, por mund
të deliroja, po thoja që kam pushtetin që t'jap një urdhër një kryetarit bashkie të bëjë diçka këtë apo atë. Absolutisht, jo. Absolutisht, ne informojmë. Po. Ne i tregojmë problematikat dhe agjencia është shumë e hapur t'i lë dhe rekomandime. Pra, çfarë duhet bësh ta përmirësosh të situatë? Mënyra se si kryetari i bashkisë lexon këtë? Kam ndonjë përmirësim? Po, besojmë, Tirana është një nga rastet ku qyteti është i përmirësuar. Unë nuk mund të them që Zoti Veliaj ka ardhur si që ka lexuar raportin e agjencisë kombëtare, por them që një ndikim e ka, sepse edhe kontaktet që ne kemi, pa tjetër, bëjnë që të reflektoj, Agjencia Kombëtare Mjedisit monitoron cilësinë e ajrit urban mbas bashkisë Tiranës. Pra, stacioni i lëvizshëm është mbas bashkisë Tiranës për të parë efektet që do kishte sheshi Skënderbej. Pra, ne kemi në mënyrë absolute bashkëpunim, në qoftë se kemi edhe të njëjtin feedback pozitiv edhe nga kryetarët e bashkive. Patyshim. Por jemi të hapur për të ndarë informacion me ata, me rekomandime, me projekte. Agjencia Kombëtare Mjedisit ka bërë dhe projekte për pyllëzime, për shumë bashki, për shumë... Jemi shumë të hapur, të ndihmojmë. Këto projekte për... ju janë paraqitur bashkive, këto projekte? Absolutisht, në qoftë se një bashki ka një... sot, me ndarjen e re, edhe pjesa e... bashkit kanë kompetencë edhe përsa i përket pyjeve, pra... Agjencia Kombëtare Mjedisit është shumë e hapur të bashkëpunoj me çdo bashki për të ndihmuar sado pak për pjesën e menaxhimit të pyjeve, për një projekt të ri për pyllëzim, që të kemi edhe këto mbjelljet që bëhen të bëhen me pemë autoktone, mos të kemi edhe një gacmim se mund të jenë edhe pemë që mund të gacmojnë biodiversitetin e zonës aty. Pra, shumë të hapur të... Ka qenë ardhur Shqipëria të përfitoj nga projekte, nga grantet e bashkimit Europian, me projekte duke aplikuar për Mjedisin? Atëherë, pa tjetër që ne jemi një institucion varësie nga Ministria Mjedisit, ongoing, pra rrugës është një projekt shumë i madh, i Bankës Botërore, përsa i përket pyjeve, është Agjencia Kombëtare Mjedisit është shumë e përfshirë me stafin të ky projekt. Aktualisht, gjithë stafi i Agjencisë Kombëtare është në teren në Korç, duke bërë matje, sepse po bëhet, fillimisht do bëhet kadastra. Pra, do shikohet, gjithë do bëhet inventari kombëtar. Gjendja aktuale dhe pa tjetër do bëhet ndarja që kush i kalon kujt bashkie dhe... Dhe përsa i përket jemi në sezon turistik, përsa i përket cilësisë ujrave, ju keni bërë një publikim, një matje në muajt qershore keni publikuar dhe ishte parashikuar dhe një tani në korrik ndoshta. Është bërë kjo në mes të sezonit dhe si rezulton? Ka ndonjë përmirësim apo përkeqësim? Atëherë, është në këto ditë presim përfundimin e raportit të mesit sezonit. Po. Mund t'ju them që nga eksperienca e viteve më parshme, raporti para prak lëviz shumë pak me raportin vjetor, pra ato dhëna që Agjencia Kombëtare Mjedisit i bëri publike për plazhet, në 95% tyre nuk është se lëvizin për gjatë vitit, me shumë kënaqësi ndaj me ju që është bërë një punë shumë e mirë për sa i përket cilësisë e ujrave larës. Pra kemi një vit bregdetare në plazhet kryesore, sepse Agjencia Kombëtare Mjedisit monitoron plazhet, ku shkojnë pushusit. Po? Këtë vit risi kishim plazhin e Palasës, pra kishim shtuar dhe një plazh të ri të një cilësie shumë të mirë, a këtu për të ardhur keq është mos menaxhim i mirë i pjesës e rërës nga pushteti lokal, pra ke një zonë shumë të mirë, të pastër, të kuruar, në qoftë se është një plazh privat, pra nga mbrapa ka një resort, edhe ajo zona aty e rërës është një gjë e pastër, edhe këtu në gjitur ke një katraur, s'ke kosha, s'ke... dhe kjo është për të ardhur keq, pasi cilësia e plazhit është një cilësia shumë të mirë, cilësia ujit flas. Po. Dhe diskutojmë pjesën, se edhe kjo është për tu sqaruar, është shumë e rëndësishme kjo për të sqaruar. Agjencia Kombëtare Mjedisit, kur diskuton cilësinë e ujrave larës, shikon të dhëna përsa i përket ndotjes bakteriale, po, jo transparencës. Po. Pra, sa ti me sy e shikon që është uji i kthjellët.
Pra, është një cilësit shumë të mirë dhe ndurës, në shumë pika, pavarësisht se mund të jetë pak i turbullt, sepse është i cekët dhe... Pra, agjencia nuk jep dhëna për transparencën, nuk jep për qartësin, por jep për ndotjen. Për ndotjen, për dushim. Ujë në, edhe në durës është shumë i mirë. Cilat ishin plazhet më të ndotura ku nuk ju sugjerohet pushuesve që ti frekuentojnë këtë verë? Kanali i Çukës në Sarandë, plazhi i Marinës në Vlorë, në durës dy pika që kanë një tendencë për përkejsim, por teorikisht ka një, pra janë në limitet ndërmjet cilësis keqe dhe cilësis mesatare, mund t'i quajmë cilësi e moderuar. Por, ju thash që në 102 pika, 3-4 pika janë që shfaqin problematika dhe mund themi që gjithë via bregdetare është e një cilësi e shumë të mirë. Është e një cilësi e përpushuesit e frekuentuesh, jo pjesa e rërës, sepse aty kosha, probleme me rërën, pushteti lokal duhet marrë masa. Ky është sugjerimi në mënyrë absolute. Në mënyrë absolute për përmirësimin e infrastrukturës. Faleminderit zoti Beshire. Faleminderit ju. Të nderuar miq, faleminderit dhe ju që qëndruat me Ora News. Bashkëmirupafshim.